Edhe fandi shumë që gjete kohë të lidhësh drejt për së drejti. Mirë gjeta. Sot e ke ditë pushimi, festa e Republikës. Faleminderit edhe juve. A jemi pushim apo? Po. A besa që sa vite? Kena fest. Që sa vite? Unë faktikisht sem të punu momentalisht. A jo? Më kam mendu që punona, studion me shka mirësh në Milano në Itali. Jo. Aktualisht jam të ba një kurs për mu ba ndimse mjeku të vambe e Covid-i në ka prish pak punën. Okay. Jene të prit. Edhe kur pritet me ju rikthy kursit punës, trajnimit, themi? Na kena menu me njerë masi të shlirohet, se na 5-4 tjena të shliru, ma ma më varet të shpi, se cilit ven, se cili vendos për vete, kur t'jan t'gatshëm. Pam disa pamje të drejt për drejta nga katedralja Milanos që sheshi vesh ka niz çdo ditë më shumë i mbushur me qytetarë cilët pas më shumë se 3 muajsh mund dalin të lirë. A ke dalë akoma apo del? Po. Apo edhe më tej po ke frikë? Po. A ke fillu me dalë me ju kthy normalitetit? Këtu, po, ja kena fillu. Gradualisht, 5-4 ja kam fillu edhe me punu, ama kështu për me dalë për qef, ja kena fillu. Në unë s'kom dalë në qytet atje Milano në qender, ama periferia ja kena fillu me krejt. Edhe restoranet, gjitha kam fillu me punu. A nuk lakmove kur solën pamje të drejt për drejta nga katedralja Duomo e stërmbushur me njerëz, nuk lakmove pak me thonë shkoj ta vizitoj? Onë ditë sotit nuk është për lakmi se sa njerë atë mërët ka lajmo më infektu. Besjana, që sa vite jeton në... Sa e problemi. Që sa vite jeton në Itali? Tash i bëjë 16. 16? Ko marë thmi. Ok, jeton me familjen? Po, me prind, vlavin, motrat. Edhe, a shpreson që këtë verë keme pas mundësi me vizitu pjesën tjetër të familjes në Kosovë, apo s'keni planifiku diçka tillë? O, unë njëherë kam problem me vizitu familjen në që janë këtu jashtë, pse janë Italina, regjoni jenë të mbyllu, nuk mujna me dalë, që ajo problemi ma i madhë, edhe në Zvicër me dalë, kena problem, me mujtë me shku në Kosovë, alo ma mirë, unë që 2 vjetës jam konë heqë, me mujtë ishë konë shumë mirë. Uroj edhe shpresoj të kesh mundësi të vish së shpejti, edhe me që jeton tash sa vite në Itali, po ta urojmë festën e juaj, festën e Republikës. Faleminderit shumë. Inshallah festoj në gjithë. Tash të mas kena vetëm me festu. Fala familjes, ditë mbarë për ju. Tung tung. Faleminderit. Ciao ciao.